Për cilja 2018 dhe pritja 2019 u festuan nga të gjithë shqiptarët. Në qytetin e Korçës, festa e ndërimit të viteve, solli edhe shumë qytetarë nga rrethet, duke bërë kështu këtë qytet destinacionin më të preferuar për vitin e ri. Por si kanë festuar qytetarët në Korçë? Shumë prej tyre shprehen se viti që lan pas ishte tepër i vështirë. Kjo përsa i përket ekonomisë familjare, ku çmimet kanë qenë të larta, duke i penguar ata të festojnë si të gjithë. I vështirë është dukur, por nga ndonjëherë kur kalojmë problematika të mëdha kështu sjell diçka të re. Patatet vajtën 1000 lekë, qepa 1200. Të merë farë si në vitë. Por ka edhe qytetarë të tjerë të cilët do e kujtojnë vitin 2018 si një vit të mbarë. Ka qenë e mirë. Në të gjitha drejtimet, për mua flas. Shpresojmë 2019 më mirë. Qyteti i Korçës mbetet një prej zgjedhjeve kryesore për festat e fundvitit në Shqipëri.